Kryeministri Nano ka nisur verifikimin e punës së zyrtarëve të lartë administratës lidhur me realizimin ose jo të kontratës së firmosur në momentin e emërimit. Në mbledhjen e parë të kabinetit qeveritar për këtë vit, Nano porositi ministrat që në harkun kohor të 10 ditëve të paraqesin realizimin e strategjive sektoriale për vitin që sapo u mbyll, si dhe objektivat për këtë vit. I pari në listën e të larguarve ekselent me kontratë ishte Sokol Kraja, i cili për 5 muaj drejtoi doganat shqiptare. Kraja tashmë do të drejtoj Entin Kombëtar të zonave të lira. Zoti Kraja vazhdon të mbetet në fondin e potencialeve të kësaj majorante, për të dhënë vazhduar të dhënë kontributin e ti si dhe deri tani. Nga ana tjetër, Ferdinand Papadhima është zyrtari më i lartë që ka nënshkruar kontratën e parë me Kryeministrin Nano për vitin 2003. Vetë Papadhima premtoi rezultate më të larta gjatë prezantimit me stafin nga Ministri i Financave Islami. Objektivi kryesor do jetë realizimi i planit, bashkëpunimi me organizmat ndërkombëtare, ulja e invazionit fiskal dhe duke shprehur dhe punën e mirë që ka bërë kolektivi gjatë gjithë këtyre viteve, një bashkëpunim sa më të mirë me kolektivin. Besoj se këto objektiva do t'i realizojmë. Realizimi i pikave të kontratës së punës është kriteri kryesor i lëvizjes nga detyra edhe për ministrat, të cilët kanë nënshkruar marrëveshjet me Nano disa muaj më parë. Analiza e rezultateve në çdo dikaster do të pasohet nga vendimarrje të tjera të shefit të qeverisë.